Ne nuk do t'na vluhe i konga se kena bo pun tremnie. Na kena posi fatkesi, takserat. Pre familjes Dorasit nuk ashtu kërkush. Përbet një Pietri, na Pietri në familjes, por su vada. Qar ta se frane, po, qar ta frane, ta kom frane on. Qar të, un ta thot frane. Kjo është e parimi, pra parimi gjallëzor. Ach, gesehen. Kjo është tek ti, ashtu si para hynjes, kuptat. Dhe nuk ka asnjë drejt me dhanë pare, me ba me dhanë pare e vrasë, pa ne e kurimin. Jo, s'ba tjerë. Me përmenë pare. Absolutisht. Kusat i shkoj, dili për cilë për e vrasë.